Duhet dal nga ju që ta fus dikën drejt. Po, E, si ka mundësi më dha, audienca on top, o profe, kam thy rekord sot. Gjithë, asnjëri live. Po Kozar. Gjë një sekondë. Po Kozar. Po. Kam një mendje, 1% bëj TikTok. Si imagjino ta bëj 99% atë mendje apo 100%. Nuk të pranon dot. Qa do me bë? Ja, Ula, kam një mendje 1% të bëj TikTok, e kupton? Duhet i japësh disconnect. Çela, futu live, o Çela. Futu çik live se shiko si vjen Kozak për marr audiencën, o Çela. O Klevis Çela, më vjen keq vlla, po të kishin kapur prap video dhe foto do e Futu publikoj live, tani. o Çela. Se Jo, jo, Fabio Lala, profesor Ort Nazari, më ka ardhur video dhe edhe foto nga Marina Bay para 3 ditësh. E çfarë bëni? Le, le, për atë them te. Do ta publikoj unë tani këtu live. Aman mos e publiko. Si aman? Live. O Gozak. Po jo më rol se nuk ka aman, se ai nuk e pranon. Se erdhi Kozak. Jo, jo, nuk ka aman. Unë do ta publikoj, më vjen keq. Futu se nuk e lëm audiencën, o vlla, më duhet Klevis Çela, audienca. do publikosh duke lozur kazino sërish. Prap takuma me këtë kasetë. Po, po, e kapa live, ka ardhur Po. foto re, është me rroba të reja vlla. Me ato rroba që ka qenë atëherë, ndryshon. Është me krah të shkurtra. Ajo është sezon veror. Vllai, Vjen keq. Lena vetë Po, ke ta tash më O, audiencës. o Bablok, atëherë ka qenë me xhup. Vllai, Kur është ai video? burri botës është l'Island, është bora. Jo, jo, nuk ka lidhje ky tjetë po në Island tjetë ky, po tjetë më ata në Islandës. Verës, rrimë. Ky ka foto, ky ka foto me xhup. Unë i kam foto me krah të shkurtra, me kanatiere është duke lozur. Klevis Çela. Tani i bi me qansa verë. Tani i bie, nuk e di unë ditën. Jo, jo, mos ja lea, mos ja shita bo. Do janë nxjerr? Tani e Gozak, ik se na Nga qite. njerë njerë herët ato mo. E ka e ka bërë me chat GPT. Po se na qite. Jo, jo, hajde shikoni foton tani o çuna. Në orën 12:40 del foto. Hajdeni të gjithë te. Na ik e shikoni foto. Kaloni, shikoni foton. Para i ja. O zoti Çela mos e shaj o vlla, Do nuk po ma të shaj. mbyllin nuk po të account. thomi Langaraqi çka ka. Langaraq nuk të thaj. Pse po më shën langaraq, po s'ka gjë, veç mos na shën nga rob, pa në rregull është. Se tha langaraq e legen varikarin. Ë, jo kështu o Çela, do të qim mustaqe. Hajde, hajde live. Hajde live po Klevis, hajde. Jo me Ku qim është? mustaqe. Po Klevis, hajde live se kam për të nxjerr foton me rob shtëpi ku je me japonez duke los kazino. Ja, mo. Hajde. Ka ardhur foto re, ta ka nxjerr një miku jot që ke qenë duke lozur. Unë e preva në bes atë. Se normal që e preva në bes. Ishte për të prerë, e preva. Mos e ngac, mos e përket bëjtohem, do shpërthej, do ta nxjerr ty natin. Ikë Gozak, se s'është puna më. Da, kam një parandjem, po e ngacmove, unë nuk e mbaj dot Klevisin që t'i them stop, se nuk stopon. Ore do vi këtu ai tani. Nuk e di, po kam një para, se ç'kam një parandjem të keqe, kozi që është. Nuk bën gjë ajo, prof. Hë? Po s'bën gjë ajo, bro. Për ati të bëhem mjekroshër. E E di, si tha, mu më tha do të vras. Më tha publikisht. E di që më ka thënë i shoku im, rëp të shtëpisë. Mjekrosh bëhesh, ka thënë. Jo, jo, se me ka pajtroni i vogël ta futën, Klevisi. ta lash. O, Klevis. E ke parë storin që kam hedhur te ky TikTok? Gozak, a do ikë që Gozak se na preve mua. Po ku ti ke më olë se burra? Am përzunë rë. O, Po na preve muhabetin është. Më fal më vllai, do Sa, ngjoj. sa minuta do në dispozicion? Po vllai nuk dua si minutë, po të ngjoj zemra, më fal. Po shaj, o, Klevis. Le ta shoj. Fol Gozak, ke 20 minuta dispozicion. Jo, Që po ka të shaj. më shajt më Nazar, a shef. Po nuk të shanë më, po po do ky profesori i ka stilet e veta, po thot mos. Ja erdhi këtej, po shan këtej tani, o prof, Ja. shan këtej. A është një gjithë me tjetrin stil, o shok. Do të qim mustaqe ti thot. Ore erdhi këtej, po shan këtej tani, nuk ka mande. Erdhi Do këtu. të qim mustaqet Kozaku. Dale ta kap çik screen, dale ta bëj çik screen. Erdhi këtej, erdhi këtej. Mos komentoni, ju të komentoj vetëm Klevis jeri. Po se tani do bëjmë, o vlla, ngeli tu kap lek vetëm ai Klevis Shela, do kapim unë e ti në i lek me këta të dyerë. Se këta janë të mirë se paguajnë direkt. Ha? Po që ti kapësh këta e me Po jo, Robert, të bëjnë ai herë bashkë, si ça ti kapesh, ai, se i qive Po mor. që bone me 300 e Klevisit te. Klevisit nuk i jap asnjë cent se se meriton. Me i kthy me Po kokë. ça t'ja jap? Më mirë ja vë vet në një ndeshje ka gol se sa t'ja jap Klevisit. Po Gozak, këta të dy tani me i kthy me kokë poshtë nuk i bin atë centa. Ja, se kanë lek si Fadil Lala, si profesori, kanë lek I me ka, visi për lek. i kam qire lekët, do nuk ja dua. Po vlla, nuk t'i jap lekët tuaj më. Ja kanë vërë Bayern München thuj, dysh dysh 3 plus ëngram karin thuaj, doli njësh. Ka bere ta se nuk e kuptova. Ëngram toçin thuaj. Mirë, Me rregull. O, ti profe, a los me dënime vlla, unë me Olsin, ti me Fabian. Jo, jo, nuk los me me Olsi, vlla se nuk ma ban dënimin. Më vdek familja ta ma dënimin Olsi me murë. Po, Olsi, ala s'ka folë, por më, më s'bo be. Po e ma mërë, e ma, vlla, me një dënim thjesht për pompa. Hajde se ne- losim, 2 sekond. Ë, do ta bëjmë do Ka dënimi do bësh ti Kosta? Si kam mundësi 5000 veta live, më profe, kam 4 orë live, i kam 500 bllokuar. veta po ti kesh ke shumë. 500 Sa? veta ke shumë. Po për 500 kokë veta denaros ke shumë. kam 5 orë live E dhe sa kam njerëz thyer ke? rekorde sot. 2000 kam tani. 2000, 4300 profesori. Po, po. Duke u marrë me Klevizin, imagjino ta rris betin. Klevis, atë flas për Gofondin. Do ta rris betin. Atë flas për Gofondin e Klevisit. Jo, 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 s'na takon ajo. Në qe këtë karin se do vi unë. Po Kleviz, po mos kështu po. Atë Po flas. shkove flap. Do ash blok. Jo, Dhe profja, bur, nuk le as ky Fabio Lala në botë me fol për atë Gofondin. Jo, jo, të kam vlla, jo. jo, S'na takon ajo pjesë, po, për sot. S'na Po shumë takon, prekës është, burr, a? s'na takon ajo pjesë. Është shumë Ka prekës gjërat i e veta Gofondin. jo, kosi s'ke pse shtyhesh aq më tepër, e kupton? Ka. Qa profesori je ti. Po se ja vlen apo? Po nuk ja vlen, ja vlen, por del sa del në publik ja vlen vlla. Se ti po del po flet në publik. Po jo, unë flas në publik, o vlla. Ore jo ti, es po flas për ti, po flas për Ore, djalin. ti ti fol për shokët e tu, o vlla. Po pra djali, Vlla, djali, iko ka punë me shokët e tu ti. djali ti ka ardhur foto e sigurt nga Marina Bay me japonez duke lozur kompjutra. Çfarë do t'ju them? E ma? kishe... Japonez o, del o, asnjë në shtëpi ai. Jo, jo, ke me japone vlla, me japone. Del në shtëpi ai asnjë. Or me japone. E kisha atë shokun si folëm mas dita, e kisha me vërtet je këtë. Ore Kozak, çfarë dënimi bën për 330 euro? Jo, jo, bablok, unë të marr lekët, nuk nuk llogarisën që kujt i kam borxh. Klevisit, Klevisit nuk i jap asnjë gjë. Unë nga ty nuk du me të marr 330 euro, po du me të marr 100 euro, unë 100 euro Olsi. Jo, unë do ta bëj me ty dënimin. Po vlla, ti ke ti e ke me mu, Fabio ka me Olsin. Okej, Okej. Çfarë dënimi do bësh ti për 100 euro? sa të doni. Ne do bëjmë pompa vllai, ne s'para bëjmë dënime, po pompa. Bën dot pompa ti, o, mirë po ky bën o vlla veri, po ti s'bën dot pompa o vlla. O vlla, unë do bëj pompa drun madh, o vlla. Tu pi viza, tu bë pompa, ke pa në Jo, jo, jo pompa, jo. Po qa? Ai dënim tjetër. E po tani të na digjenerosh, o profesor, ne s'pranojmë mos ja Po gjiro. kush 10 herë Klevis Çela më fal. O Klevis Çela mos komento këtu fare vlla, nuk të njoh fare, nuk ma kari fare kush je. Fare. Tap djali. Amin. Një sekond se do fut shik dritare Klevisin dhe erdha. Një sekond. Okej. Është duke ardhur këtu ai, gënjen ti. Jo, a di pse bën këta, si tregon tani ja si do ta. Sa janë zonë, no. Famshëm, një pak nga fama. Ti je i famshëm, mje pa nga fama. Olce, do bëjmë një dënim ne vlla, të marrim nga 100 euro nga këta se ja marrim lekët direkt, se po i merr Klevis Çela lek tona vlla. Klevis Çela po me lekë të vetë, o vlla. Jo, jo, të shtëpi se kena bë dhe ne 20 pompa, se s'po na ha kari, se po bëjmë pompa për qef. Jo më për lek. Klevisi ja she, ja she profe. Olsa, s'do, s'do, zemra vllajt, unë e di që ti nuk je çun TikToku, po ke ngec këtu tani. Anxheno Kozak, pardje atë natë si unë me... Ej, o ti Pablo Lala, kur i kam pas thënë Ols Nazarit, hyn TikTok, e luçar, më vdek denaro që ku e ke prezent. I thosha futur në TikToker. Su fuster, i gare, më thoshte mu. Sa ki TikTok? Nuk hyter. Kur ishte TikToku në modë, burr. Po pra, po Ka ka tani qenë i mirë bari ata, karin është bë TikToku, ka hyn TikTok, i bardh dhe i zi. Ka qenë shumë i fort në atë kohë fillim kur fillu mama. Në atëherë, o vllai, ka qenë TikToku, qia rob, merja unë 7000 euro në ditë, thosha qia rob, si besova syve, re. Qa të thonë? Ka ra, ka ra pak TikToku, ka ra. Ka ra shumë, me, në ato kohë ka ra shumë. Po ku ka pas atëherë me pas 1000 pike dhe një 2000 pike burr në loje, burr, qia rob, në pjellë. Loja më varikarin ishte qia Në atë kohë kur shkoshe me një lojë do të mu bën gati të paktën 100.000 pikë. Po çaj 100.000 pikë, burr. Ke me rob që ke pas gjujt ti unë të të maj mend që në fillim, po që robt edhe mu më ke respektu shumë, robt edhe për herë Në të atë kam kohë majtë kush të ishte respekt. ishim dhe pak live në atë kohë kozakën, e kishim mundësi të Ke shohim. pas gjujt edhe ti o Fabia, shumë ke pas gjujt. Se s'kan hap. Gjujt, po, gjujt. Rob s'kan qenë hap këto nivele tërë, tani janë hap nivele. Jo, jo, unë e kam pas, se kam hap as nivelin as tani, po lesi s'kam gjujt më unë këto kohë të fundit, u bën një dy vite. Jo, tani nuk e gjujt më po atëherë ke pas gjujt fort. Jo mos se me gjujt, ke gjujtër, po jo siç ke pas gjujt, e kupton? Jo, jo, në atë kohë ish isha rëtë burr, isha Ka 20 guri tani vllai, ka guri. 10 20 mijë euro në natër, burr, ishte turp. E rap gjute, gjute, orë, ka pas gjujt shumë lek ky Fabio Lala, për kokë çunit. Unë kam pas gjujt. Ka guri tani u. Pa le, vetëm Musa lek më ka gjujtër. Si s'më kanë gjujt mu këta asnjëri asnjë. Po s'ke pas sy ti e burr. Luça unë, ama men kur thosha, futur. Mirë vaj ka tani që kam hy. Po tani pra ke hy. Ai luan njëri, luan tjetri, kot për respekt. Urco, rëp të motra më kujtohet i video jote në Facebook. O, ba, ba. A mos Silvi, qa bane? Si jeni çuna? Si ju kam? Kam një pyetje, çfarë mendimi ke për Klevis Shelën? Kam një foto që sa ka dalë në kazino. Më fal një sekond. Çfarë ju intereson ju kush rri Klevis Çela, se se kuptoj. Po pra, na Po, intereson kozakë, se... Silvi i kam. A do të të... Po pse Pa, i ke? Fabio. Ku keni problemin? Pse i ku Pabli? Urco, pse i ke? Aver. Çka ka me Çela këta vlla? Fol pas të ti e ke kushu i Po që. ver, mos do ikësh të tjerë. Jena Çela për Çela, mo çka keni ju? Ja, për ca Pa u të duhet zjerri ju shoh. vëria e si prishlegu. Tani të bëj një pyetje unë juve seriozisht, do flasim seriozisht kozak. Po, një sekond, po. A ver, e kam takuar kozakun, unë e diti? E kam takuar në Tiranë, që në tek koncesionari i makinave. Nëse. Tani unë kam një pyetje. A i ka detyruar gjaj njeri me zor t'i gjuajnë? Ka marrë njeri me zor hajde më gjuani? Ore, këta për vete, vetëm se s'shihen në pyll, se kreta i bëjnë, flasin për Klevis. Ata zemër. O sot. Kupton ti si është muhabet. Mos lejoni asnjë këtu komentet, ë? I vi. Silvi, ta them unë muhabetin si është. Kur dha. Djali ka hapur GoFund. Shumë mirë. Kanë hapur, edhe unë kam hapur GoFundMe nga Balen. Për çfarë arsye? Të ngre cicat se më janë varur. Qa? Do të ngret cicat ashtu. Me ngre cicat. E, Mirë, ma ky është GoFund që sharak. ua, duhet 10.000 euro, vlla. Prit vej syzet. Sa lek do? Duhet 10.000 euro, me nëna. Prit. 10.000. E, Edhe love you krejtve. Si kush erdhi ky? Centi, ku je cent? Cent, bravo. Ka qenë kesh, ka pas diku Je, lek me kesh, tani ka ka. Lutem, ka shpjegoja kalu pak tjetër kozaku sistem. çka GoFundMe kam hapur unë me babale se se beson. Tregoja kesh mani. Të lutem. Nuk e di, se maj men. Ua, ç'a do ngrejm? Orë, është bo gangster ky. ere. Ky. Ky ka qenë, valla, s'është. Ti po i kuqe faqet nga turpi, ja ere cent fol. Vetë, kozak. Pare, pare, djali mirë kesh. Aver, au lodha, aver. E gacmoj i qik se kam qef ta gacmoj se Mos e mërzitem. gacmoni Çelën, se është çun pozitiv. Levis Shelën, o ti keshmani, kam, kam marrë foto të reja, vlla. Tani me unë ju kanatierë bona të duke tre bashkë, po iki tani me I ka dhe, babën. jo, s'mere me Ai. llafë, vlla, ç'më duhet mua. Ik, ik, se Unë jam les- i okej, lekë okej, që Nazar, robi me mos e lekë vrit veta më. për çfarë të dojo vlla. O Silvi, ik, ik, mos e vrit me Ika, nesër vazhdo, me vazhdo. keshmani. Ishim ata për kozaku, erdhi. Merë me llafë ç'më duhet mua. E, ju shiva motrën, kush e shkruaj fjalë keqe për averin, ja u shiva fisin në gojë. Ja u shiva motrën. Aver, ku ike me bandin? Po, hym pastaj valla. O, o keshmani, o orë, sot presim, vllaj. Ta. Qa? O keshmani, po ku jemi? Se po? Më merdhen, merdhen ca fjalë që më kishe kërku. Po, të kisha kërku më, vlla, po qa rritu bo si gangster i shifsha motrën, ulu pak. Po prita i shifsha motrën, se ka gangstera që kanë fut burra në dhe edhe se janë të bë kështu si që të bë ti edhe unë. Jo, Kozak. Nuk, nuk kam loj për ty, Kozak, jam shumë i dobët. A do në i loj me, me dënim? Me çfarë dënimi? Dënimin do të thush, o lele, o lele, tre herë. Okej, hajde, hape dorën. Hape lojën. Sa vrasje ka senti, pas është për vrasje kjo pa blok. Ti pas janë për vrasje, e di unë kush Unë janë. ta tregoj dënimin çka ke me boti. Tipat që janë për vrasje, njoh shumë çuna që kanë bë vrasje. E, o ti vrasi, o vrasi, lesi. Njoh porra e horra, kanë vra burra, jo legena. Ta tregoj unë o dënimin Ok, lesi shmoni, në po kam TikTok, se kontakte na me vrasin, mu, sa me mu s'unë as ti, killa as të Shqipërisë. Jo llafe. Or ti, nuk jena tu për me bo vrasje, o vlla. Foli Po lojës. pra për vrasje, po të them unë çka, që rri urç aty ku je se e mirë. Si e me vra tjerë. Po qa e ke marrë atë libër, o vlla? Ku ti me lexu ti, o? Jam të lexu ai ai libra njëri që ka vra 46 veta. A, na, na lexo katër rreshta të lutem. Thot njonin e kam vra të tall karin, thot dron mall me gllok në dorë, thot isha dru e vrava. A ti e ke shkruajt atë librin? Jo, kam për ta shkruajt një libër për për ca që kanë bë vrasje. Ti. Po kam shef në një tip që të këtë bë vrasje kështu, e kupton për për rrethana vari karin. Për rrethana të rëndomta. Për rrethana vari karin. Të rëndomta pra, varikarin, se ti thu varikarin, unë them të Po rëndomta. ku je ti më Çka ke bërë? Si ke qenë? Asi gjëra. Ka marrë vesh që kanë me të bë atentatin. Edhe të bajnë gjini atentatul. Bablok, duhet duhet të kesh menjen bablok. Mos i neglizhoj gjënë atë. Po, po, blo. Unë kam shumë kujdes për shembull. Unë ruhem edhe kot. Bravo. Shtash e kam mbyll gjitha grilat, se kam frikë se më vrasin me sniper. Ro. Po kush ka gjë plumat e snajperit për ty? o vëzë? Rop mendoj se këtë më vrasin me sniper, i mbylli tëna grilat. Thot Ergeci, o kozak, thot, nuk të vret kush, thot Ergeci, o kozak. O Ergeci, atë ma gjuj i Luan për respekt se të kam përmend për herët. O Ergeci, do ma ma gjuj i Luan. Përmend për herë, do të më gjujt i Luan. Rëp të Ergecit kam përmend pa pik interesi, du të ma gjush i Luan rëp të shtëpisë. Veç për burrin që ke dhe për, gan, për gangsterlikun që ke rëp. Du të ma gjush i Luan për respekt. Po je aty du të ma gjush, po si je aty pastaj të kërkoj ndjesë që të përmena. Qetësi. Rahatlik, o Stella, thank you, o Lali. Okej, okay, e di që me të pa në i ditë tek e tek, rëp, jam shumë i rrezikshëm. Ti ja. po. Pa nej runa, kam një 5 muj runa. Jo kundër, thot, thot Ergeci, jo kundër keshit, thot. E prishim Luan o Ergeci, du të ma gjush i Luan vetë se je bilioner. Më rëp shtëpi nuk është se po ta them për letër. Kur, kur të zejnë i ditë, thot do ta gjuj. Jo, o Ergeci, as ma gjuj Luan i qifsha motrën bilioner Amerike i qifsha motrën. Pe Luan je tu ma tu ma lën mua. Ja gjuj ti dije shoku im Semi shtitër. Qa, shoku jot? Semi, po më valla, shoku im është. Okej. Lypsët. Ta gjuj pra, është rob ta është Ergeci atallesh. Jo, më nuk tallëm unë, si me u tallë me emrin e Ergecit, do bro. Po është o Ergeci, atë gjuj Luan i qifsha rob se ke Tallëm biliona. atë, po. kam... Mos Kam kishe bërë rob s'ta kisha kërku edhe, më vdekshin rob. Thot, thot Ergeci, myllë grillën e fundit, thot se u drejtu tyta. Në rob kreta grillat janë mbyllur i Ergecit. Kur t'jesh vetëm ose me tjetër rob, po, thot. Po rob dali vetëm shta ashtu e që kesh marrë. Ma gjuaj një, se shqirë. Del vetëm, a. O erë, po gjuaj një ma Ergeci. Sa veta ki live, o, o kozak? 1700. Sa rajnë mërë burr. O rob ty shifi me telefon tjetër. Thuj, thuj të ma bëjnë 200 vetë follow tash ta shoh fomen apo i ki robot. A vjen Ergeci ma gjuj Luani. O Ergeci vjen. Okej, prishe thot thuj, e ta gjuj Luani. O rob ta thuaj gjuhën, e prisha rob. O Ergeci, e gjuhë marrë sa ish bilioner. E prisha A Ergeci. thuaj se o ko i ha kari O për e, Luana, kam për ma ta pi Luana gotën e 6 fundit muaj. me ex për- O i ha për kari krejt aty guest. për Luana, o Për kozak. krejt gec, kam për ta pi got me, me ex, për krejt gec. Qa janë pisi gec? Janë Të ma kartele. 6 muaj Luana, i ha kari për Luana. Gjuja Ergeci, re, për fisin Bo geci da. kam për ta pi gotën e fundit. re. Bëdalla. Bë bë thuj të na bëjnë 200 vetë follow ta shohim. Po çuna famin, krejt njerë. follow keshmonin, re, ngele atri. Ta shohim, ta shohim famin. I sekond sa të ndroj akauntin. A di, Ergeci po thot i sekond sa të ndroj akauntin, më ky Është është një kongë o kozak, nuk kam një adresë, po kam shumë Po mor adresa. er, mor er Ergeci, kam për ta pi got për Ergecin. re. Ka për gjytë Luan Ergeci shtashëm, ka për ta pikë duhet për tërë. Ej, o çuna, na bani follow, o çuna, na bani follow, të shkojmë një 20.000 vetë, o burr. 700 Ergeci, vetë na nënë e duhen motrën follow. nëse se pikë gotën e funit për tyrë. 700 followers na duhen, të shkojmë 20.000 veta, se se gjuhe Ergeci Luanin pa shku 20.000 veta, tha. Po e gjunë me e gjunë eri, se s'është eri ajo lloj Ora tha kategorie. 700 veta, du m'ja bë follow cash money. Po pa blok, kanë me i bo krejt follow Keshmani, nuk ka lidhje Luani. Ta Ergeci. zemër, nuk e tha, nuk tha gjo, jo, jo, te tha shumë. Rëp kam për ta pi për Ergecin o erë, po ta mush gotën e funit erë. S'ka mo alkool o erë dhe unë me dashur. Kjo më bërë raket o Ergeci kur ta pi me ex, edhe ta pi sa të gjush Luanin tjerë. Pri se do ta gjuj pa i gjuna për kokë denar ose Po Ergeci. ku ja leshi mër burr, o, o, bo, pa blok. Po rëp të motra komento. I ca Ergeci. Që Luani, kisha shnanoj. O Beqir, s'ka Luani shtum nga... O Beqir, s'ka Ergeci shtum ka që Luani shqia. O erë, ishte shumë Luani i keq, po shqia motra. Ti se gjyte Luan më varikars, ne ti ishte një Luan varikars, pa dham. Ku je Beqir, sa? Ergeci është karter. Nga është Ergeci? Nga, nga Tropoja? Nga shtetet e bashkuara të Nga është me origjinë këtu shqiptare? ere? Nga shtetet e bashkuara të Tropojës. Nga është Ergeci er, me origjinë, o Ergeci pash. O, nga shtetet e bashkuara të Vëlese Tropojës. nga shtetet e bashkuara. O Ergeci pash kok familjes. Ma shkruaj nga je me origjinë ta pikët gotën e Tropojan, fundit. o burr. Pash kishin lashit është Tropojan Ergeci. Po. Pa jema se s'është Tropojan Ergeci. mo. Ergeci jeti Tropojan a rëpte. Jam Tropojan more. Po me Tropojan jam Beqim rrit të more. lodha, bro, se ky është... Po ti Ergeci, se qa xheloz është ky? rëp? Është bërë xheloz. Bana xheloz për Ergeci. Ergecin, o bro. Po për kam Tropojanët ja shi motrën o erë. Për Tropojanët edhe Pukjanët ja shi motrën. O, o çuna, o, o, o çuna. A Tropojan që e ke mërë Ergeci, pa ne që ke kaq kavalier më burr. Ë? Ergeci, për karterë burr çun, ja ta marr gotën e fu Ergeci, do ta pi deri në gjysmë rrot. E ta ruaj çik se nana motrë s'kam më alkool për kish laçit. Ta pi deri në gjysmë dhe bëhem raket. E rujt, arë, qa eri, jo, më vdek familja. Arë, peqin, so.